sepse nuk du me ndërhyj, se jo që ti e di në qyrë, po nuk... Tjema, në rejnë, se nuk... Rejnë, marvorë. Më rejnë njerë gjithë që mësillove. Unë e di kush rranë, kush nuk rranë. Kur tha Brikenda, ju se ke menu për loje dhe ka bolje, loje dhe ke qenive, si kam besu këti, më ka menu se nuk po loje dhe ajt, pse ta nga cmoj, pse me nga cmu se ka ato halët e veta streset e veta kuj djetë. A di? Jo, mërejo, po pramë për shumë ka shku shumë mirë, se kem happy, kem të po... Ta shumë e muna me t'i bo një miljen pyte që muna me t'nëziti, me debatu, me se cilin për që t'yre. Së pëtu me bo që ato. Êshtë një arsye pëse i nga qëtë. Sepse njerë se kam bo kush ka fitu, kush ka rajt, kush s'ka rajt, kush ka argumente. E lodhur. Po dhe? Për zotin janë. Po së pëtu e në ty me t'ranu ma shumë. Më në pro me di kërë i rda që shkje që farë gjendje emocionale. Edhe, edhe se cili do shta mi jep dashni, mi jep respekt, mi jep motiv, mi jep pak një frim tjetër. Edhe me... A për këpëtën? Qaja? Se mi anisë unë e ty, tash që... Imagina, jam i ashtë, 1 milion informacione, të mës me ka një pytje se cili t'jo deklasaj. A për këpëtën se kam full informacione që t'i zdin kërgjë. A tash unë e meron qatë nivel, po është ta me... Asi pyte, nuk jam qëtë. Jam meti, jam orë si njerë, qysh jam jashtë. A përte, nuk jam lejtarë. Me konë lejtarë, po e shumë qëta shumë konë të ugri. A përte? E di. A përte, unë e shumë qështë. Unë e së këshalon asë njëve me flejtë. Po foli për vetë, të shakon lejtarë. Jam më saferë, jam orë me më knaqë pak, me bo ma betë. Që ta thash hape një temë që mund nëmi disë këtu. Jo temë, tronë, temë, shëshërurë temë. Jo, kjo ideja që t'fash hape një temë është, a ke post me kanë me hopë, me diskutu një temë që ti ke dorë? Shumë bëjë dhe unë jashtë. A t'kuptojnë? A menën që... Unë nuk e hapë temë. Mu kishtë... Unë me konë finale më kishtë interesu, se cilit një menë. Unë edhe unë nuk fla... E ndjej që nuk ju intereson. Jo, menë... Mu me kishtë interesu me ndimi t'yre. Tjerëve askujtë. Oke. Edhe... Flas me njerës që nuk dun me dit, që më shofin hajtë. Se di, këtu e sanë e kushit ti, që e ti më shle gojnë, më shle mësëm falë, mësëm këshërë. Që ashke? Nuk mund hapë do të asitë. Nuk është blokohen do të. Nuk është jam me Adrinë me Ilirianën, ose hajtë po jeti, edhe ti fletë faktë. E më pëlqenë kjo. E më ka pëlqyë dhe më përpare që kena folë për familje. Po, më në për qërë do po? Po, unë i shof njerëzve kur i intereson diqka. E di, më pytë qëtësish, nuk... Unë e qëtë e më konë... Të lutë e më kontrolojë mikrofonë. Unë e qëtë e më konë një mujë... E di, më kam blokon këtu. Po. Unë e qëtë e më konë një mujë, po... Asë një dikona se këmë thonë ti e kështë dhe ti më shile gujnë, ti zdenë, ti e ljuë, po se ti... Së këmë përdojë si terme, ofenduse. Unë këmë në edhe me... Më ka përboze, me... Po... Qëta është më më thonë, eksempel, vloj madhë, bënë në lejtorë, së muna. A për këpëten? Po, se ke përjetu. Të këmë po për jashti. E së është nuk është mo. A përten se tani ma hu pëllojen. A për këpëten? Si për shumë u lardi dhe mirdoni. Kërën që nuk pëndot. Nuk. Ose me ajsa. Ata e konë shumë të mirë. Se e jëmë taku me ta edhe i këmë thonë. Shumë të Këm qepi fillimi me t'po t'y si Shqipë. Unë e menej që është të tërshë, në është të gabë. Menej që fillimi është ma i fort, kërë t'i futësh në fillim. Po, kryon direkt të të... Edhe ata, nëse ishin him fillim, në është të ishin po në finale, në është të... Edhe më posë të pëzdojnë. Besi që kam posë material, po... Kërë futësh vojnë, në gjithmonë një me pikë, bak, ma... Kjo është Edhe tim një pëtën me një shoqe tëne, kush ka përparësi ma shumë? Tëne? Unë, se ti e i pare, jo aja që orë ma vonë. Sa du shë aja me kone mirë me e mirë se ti prapë, ty të një. Edhe qëtë dhe të publiku, menej. Njëtë kemi mendu për disa gjithane, ha? Do flasim për dalë i mjerë sa këtë që gjithane. Loqka. Prince, do vi. Jo, po s'ko. Hajde, që pëtën?
Jo, desha me mërë diçka. Ane, hajde, hajde që atër edhe keshëm pak. Edhe erda, po. Se s'pëdumet po emocionalisht keq. Nuk jam keq.